Ka Estrioti rikthehet pas vetëm një viti në elitë, këtë herë më të motivuar dhe më të plot për të mos qenë thjesht kalimtar. Trajneri Ndreu nis më njëherë në sulm duke kërkuar nga ekipi i tij pikët e plota përballë Partizanit. Është një kundërshtar i fortë. Gjatë viteve të fundit ka treguar që është në skuadrën më të mirë. Gjithë cilin dhe ne vlerësojmë maksimalisht dhe jemi mobilizuar që në këtë neshje të jemi të kujdesshëm, aq më tepër që jemi debutues dhe të japim maksimumin. Nëse të gjithë lojtarët të japin maksimumin, do jenë sa më të thjeshtë, ambicios për vete, besoj që do jemi produktiv dhe do arrijmë të marrim atë që ne rezultat që ne e presim. Jeni optimist? Për diskutim, e kam thënë edhe herë tjera që jemi skuadër me vërtet debutuese. Po kemi skuadër të fortë dhe kemi ambicie për këtë.